Ju përshëndes, lajmet e mesditës në Top Channel. Dy persona janë plagosur paraditën e sotme në malsinë e madhe. Besmir Qofi dhe Avenir Hasanaj janë transportuar me urgjencë në spitalin e Shkodrës, aty ku po marrin ndihmë mjekësore. Autori i dyshuar është ende në kërkim nga policia. Britania e Madhe është e hapur për një bashkëpunim me Shqipërinë sa i takon emigrantëve të palishëm. Kryeministri Keir Starmer tha se do të shohë fillimisht se si do të funksionojë marrëveshja e Italisë dhe më pas mund të hyjë në negociata. Europa Qendrore është goditur nga moti i keq. 5 persona kanë humbur jetën në Rumani nga përmbytjet, ndërsa në Poloni dhe Çeki mbi 60.000 familje kanë mbetur pa energji elektrike. Ndalimi më gjërësisht me zhvillimet e ditës, dy persona janë plagosur paraditën e sotme në malsinë e madhe. Quhen Besmir Qofi dhe Avenir Hasanaj, janë transportuar me urgjencë në spitalin e Shkodrës, aty po marrin ndihmë mjekësore, por detajet mohollësisht do të na jap Klodian Zhivani në lidhje të drejtë për drejtë. Klodit, përshëndes, si është gjendja aktualisht e të plagosurve dhe a dihet diçka për motivet e krimit? Juli, të përshëndes, ka nisur me një ngjarje të rëndë, kjo diel fundjavë në malësi të madhe pasi dy persona, Besmir Qofi dhe Avenir Hasanaj, kanë mbetur të plagosur. Avenir Hasanaj ka një gjendje më të rëndë për shkak se plumbje ka marrur në pjesën e sipërme të gjoksit. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 9:45 minuta në fshatin Vrak, në këtë rrethrodhimin këtu pas meje, ku shtetasi i dyshuar si autori Lul Rakaj është afruar me një pistolet dhe ka qelluar disa herë në drejtim të dy të plagosurve duke i shkaktuar atyre plagë të rënda dhe më pas është larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Policia Shkodrës ka nisur kërkimet për gjetjen e autorit, ndërsa në ndihmë të tyre kanë ardhur edhe dy grupe të forcave RNEA nga Tirana. Lul Rakaj nuk është një emër i panjohur për policinë e Shkodrës dhe atë të malësisë së madhe, pasi edhe rreth 13 vite më parë ai ka kryer një vrasje, atë sokohe ka vrarë shtetasin Kolmushku, ku shkaku dyshohet se ka qenë për gjakmarrje për të marrë hakun e babait të tij. Ndërsa sot dyshohet se shkaku i kësaj ngjarje është një konflikt i vjetër me shtetasit Lul Rakaj dhe dy të plagosurve Besmir Qofi dhe Avenir Hasanaj. Ky fundit ndodhet në Spitalin Rajonal të Shkodrës në sallë duke marrë ndihmën mjekësore të mjekëve ku e ritheksohet se është në gjendje të rëndë. Falenderoj Klodi. Ishte Klodian Zhivani në lidhje të drejtë për drejtë. Ndërkohë ka marrë fund pas plot 6 vitesh arratia e 52 vjeçarit Agron Tufa, i cili është dorëzuar autoriteteve shqiptare për të vuajtur dënimin me 30 vite burg për vrasjen e Kesi Hysës, ngjarje ndodhur në vitin 2018. Agron Tufa u arrestua në Itali në janar 2024, ndërsa këtë të diel është ekstraduar në vendin tonë. Në korrik të vitit 2018, në Nikël të Krujës, brenda një parcele me hashash, Agron Tufa së bashku me Jusni Ramën vranë me armë zjarri 34 vjeçarin Kesi Hysa dhe më pas e groposën atë. Trupi i pajet u gjetë disa ditë më vonë. Viktima ishte në kërkim nga policia për një ngjarje të ndodhur në Saran dhe jetonte në zonën e Krujës i Fshehur, ku kishte krijuar lidhje miqësie me Tufën dhe Ramën, me të cilët më pas u konfliktua për humbjen e 50 kg kanabis. Ndërkohë që në vitin 2021 ka qenë gjykata e Krujës ajo që ka dhënë dënimin për Tufën me 30 vite burgim për vrasje me dashje të kryer në bashkëpunim dhe për armë mbajtje pa leje. Britania e Madhe është e hapur për një bashkëpunim me Shqipërinë sa i takon emigrantëve të palishëm. Kryeministri Keir Starmer tha se do të shohë fillimisht se si do të funksionojë marrëveshja e Italisë dhe më pas mundet të hyjë në negociata. Shqipëria dhe njëherë tjetër del në pas si model për të ndjekur edhe nga Britania e Madhe në zgjidhjen e problemit të emigrantëve ilegal pas dështimit të dërgimit të tyre në Ruanda. Të gjitha gazetat e të dielës në vendin ishull fokusohen në takimin që pritet sot mes kryeministrit Sir Keir Starmer me homologen Meloni. Sunday Telegraph raporton se përpara këtij udhëtimi kryeministri Starmer është pyetur si e shikon ai marrëveshjen e migrantëve mes Italisë dhe Shqipërisë dhe a mund ta realizojë Britania e Madhe një të ngjashme. Le ta shikojmë. Unë jam interesuar si funksionon. Mendoj se edhe të gjithë të tjerët këtë po bëjnë, ka deklaruar kryeministri Starmer, ndërsa Sunday Express ka një titull
më shumë se optimist për një marrëveshje Londër-Tiranë, si ajo e firmosur nga Meloni dhe Rama. Kryeministri i hapur të dërgojë emigrantët në Shqipëri, është titulli i kësaj gazete. Edhe gazeta The Independent, me një qasje pro-emigrantëve, shkruan për këtë çështje, duke i vendosur shkrimit titullin Kryeministri i hapur për dërguar offshore azil kërkuesit në Shqipëri. Dëshira britanikëve mund të jetë e madhe në realizimin e një marrëveshje të ngjashme si ajo me Italinë, por ky është një vendim që duhet ta marrë qeveria shqiptare. Ka pasur shpreh dëshire nga Britania e Madhe dhe jo vetëm edhe disa vende të tjera lidhur me këtë dhe jo mbas, po edhe përpara se të ndodhte marrëveshja jonë me Italinë, po përgjigjja ime ka qenë e prerë jo dhe mbetet e prerë jo. Italia është një histori tjetër, edhe është një realitet tjetër në tablon e marrëdhënieve tona miqësore edhe marrëdhënieve tona ndërkombëtare, kështu që i kam shpjeguar gjithë arsyet pse Italia hap kuqesh. Në forumin e Komitetit Politik Europian mbajtur në Angli në 18 korrik, kryeministri Starmer shpenzoi një kohë të gjatë duke bashkëbiseduar me homologun shqiptar Edi Rama. Padyshim, emigracioni ilegal drejt Anglisë dhe çfarë arriti Rama me Melonin duhet të kenë qenë temë qendrore mes tyre. Shirat e dendur dhe ulja e temperaturave nuk i ka trembur të huaj që të zbarkojnë në Vlorë për pushime. Italianë dhe anglezë vijojnë prenotimet në qytetin bregdetar. Pavarësisht rënjes së temperaturave dhe rreshjeve të shiut karakteristike të vjeshtës, pushuesit e huaj vijojnë të pushojnë pranë detit në Vlorë, sapo dalin rrezet e diellit. Të rinj nga Nigeria e Largët apo Britania kanë zgjedhur Vlorën dhe shtatorin për të pushuar, pasi e konsiderojnë periudhën më të mirë. Shtatori, thon ata, është muaj i qetë, pa zhurmë apo trafik. Është era e parë që vinë në Shqipëri, në Vlorë, dhe shpresoj ta kem shqiptuar mirë fjalën. Kam zgjedhur vetë shtatorin, pasi më pëlqen që është muaj i qetë, udhëton lirshëm nëpër qytetin tuaj që është i mrekullueshëm. Zgjodha të pushoj në shtator, pasi është më i qetë dhe shijoj vendet e bukura. Me punën time online, mund të pushoj dhe udhtoj në çdo periudhë të vitit. Jam Luizi nga Wellsi dhe kjo është herë e parë që vi në vendin tuaj, është shumë bukur. Shtatori na jep mundësinë që qytetin ta kemi të aksesueshëm, të lirë në çmime, udhton lirshëm dhe njerëzit janë shumë miqësor. Jemi në shtator dhe këtu është gjithmonë bukur. Jam italiane e martuar me një djalë shqiptar, nusin në Kanin, prandaj e dua Vlorën dhe vim çdo vit këtu. Në Vlorë gjen këto ditë edhe pushues nga Polonia apo Moldavia, ndërkohë që e gjithë via bregdetare vijon të jetë mbushur me çadra e shezlong, në pritje të pushuesve që e duan detin edhe në vjesht. Në fakt në 6 muaj Shqipërinë kanë vizituar 8.5 milion turistë, duke të ikaluar me 1.3 milion vitin 2023, që ishte edhe viti i bumit turistik. Shqiptarët premtuese i kanë ndarë vetë kryeministri Edi Rama. 8.5 milion turistë të huaj shijuan Shqipërinë nga janari deri në gusht të këtij viti, ose 1.3 milion më shumë se në të njëjtën periudhë të një viti më parë, kur numri i vizitorëve ishte 7.2 milion. Shifrat e turizmit i bëri publike vetë kryeministri Edi Rama, i cili tha se krahasuar me 2023-in, vitin e shpërthimit të Shqipërisë turistike, si vjet vizitorët e huaj përfaqësojnë larmishmëri vendesh të origjinës, duke pasur shumë prurje nga vendet e largëta dhe jo tipike si Meksika, Brazili, Kanadaja, Zelanda e Re dhe Australia, por edhe Azerbajxhani, Kina e Japonia. Këto shifra, tha Rama, premtojnë rritje të mëtejshme në rrugën drejt Shqipërisë së vitit 2030, ndërsa viti turistik vijon me grupe të tëra që shijojnë destinacionet e shumta, nga Veriu në jug, në majet e maleve, pikat e trashëgimisë kulturore, luginat e lumenjt përgjatë trupit të mrekullueshëm të Shqipërisë, si edhe në Tiranën e kthyer në stacionin e preferuar të turistëve. Bashkia e Tiranës ka vendosur të rrisë pagat e nënpunësve civil, duke unifikuar ato me administratën qendrore. Përfitojnë mbi 5.000 punonjës, përfshirë edukatore dhe kryepleqësit e zonave përreth. Me një vendim të fundit të Këshillit Bashkiak të Tiranës, do të ndryshohen pagat e nënpunësve civil, duke i unifikuar ato me pagat e administratës qendrore. Kështu, me këto ndryshime, specialistëve në Bashkinë e Tiranës do të rritet paga me 10.000 lekë. Duke futur në atë pjesën e rritjes pagave, përfitojnë
mbi 5.000 punonjës nga 10 deri në 23% në ndryshimin e pagave. E unë referohem një pagë neto të një specialisti që sapo fillon punë në Bashkinë Tiranë, ku ishte 71.000 lekë të rinj dhe kalon rreth 81.000 lekë. Punonjës të kategorive të tjera të Bashkisë së Tiranës do të marrin një shtesë prej 4.000 lekësh mbi pagën bazë mujore, e cila do të kualifikohet si vështirësi pune. Një kategori që përfitoj janë edhe të gjithë ata që ofrojnë shërbim si shofera, personel ndihmës, asistente, të cilët përfitojnë një shtim prej 4.000 lekë të rinj si rezultati kushteve të punës. Policia bashkjake gjithashtu bën pjesë, policët bashkjak bën pjesë në këtë kategori që përfituan rritje page në të klasifikuara si vështirësi pune. Rritje të shpërblimit do të ketë edhe për ndërlidhësit me komunitetin, të cilët kryen dhe funksione emergjente. Nga ana tjetër, kanë përfituar një rritje page, rritje kompensimit, i themi, pjesa e të gjithë ndërlidhësve komunitar, që janë pjesë e njësive administrative të qytetit, të zonave urbane, si dhe 124 kryepleq të njësive administrative rurale. Kjo për të bërë, për të vlerësuar punën e tyre. Po ashtu, përfitojnë rritje pake edukatorët e qerteve, duke e barazuar pagën e tyre me atë të edukatorëve në kopshte. Paga base edukatorëve në qerte u bën nga 53.000 lek në 56.000 lek. Qeverit duhet marrin masa për sëmundjet seksualisht të transmetueshme. Organizata botërore e shëndetësisë thotë se ka patur një rritje të frikshme të përhapjes së këtyre sëmundjeve gjatë viteve të fundit. Organizata botërore e shëndetësisë dhe ECDC në Europë u kërkon qeverive të marrin masa për të parandaluar përhapjen e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme, të cilat kanë pësuar një rritje të frikshme, sidomos në grup moshat e reja. Mjekët infeksionist në Shqipëri kanë paralajmëruar prej kohësh përhapjen dhe tendencën në rritje të SST-ve, ku përfshihen HIV-AIDS, gonorea, sifilizi, klamidia e të tjera. Marrëdhëniet seksuale me shumë partner, trend ky i shoqërive moderne, apo marrëdhëniet homoseksuale, i kanë rritur sëmundjet seksualisht të transmetueshme në shifra me risk të lartë, ajsa kanë alarmuar dy organizmat më të rëndësishëm që merren me shëndetin e popullatës, siç janë Qendra Evropiane për Kontrollin e Sëmundjeve, ECDC dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë. Njohjet në rrjetet sociale apo turizmi seksual i reklamuar në përfaqet online po ndikon në përhapjen e këtyre sëmundjeve në vendin tonë. Rritja e përdoruesve të drogës nga ana tjetër, konsumi i saj nëpër festa, heq vëmendjen e të rinjve për të përdorur masa mbrojtëse. Në raportin e ECDC-s, theksohet se tek të rinjtë e grup moshës 15 deri në 24 vjeç, vjet re përhapje e sifilizit dhe gonoreas më shumë se sa te pjesa tjetër e popullatës. Në Shqipëri ka mungesë të theksuar informacionin mbi sëmundjet seksualisht të transmetueshme, pasi ndonë se në shkolla është futur si lënd edukata qytetare, por vetë nxënësit tregojnë se kur u vjen radha këtyre temave, mësuesit janë anashkalojnë. Pasojat e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme, nëse nuk kapen dhe trajtohen në kohë, shpesh janë të rënda, pasi ndikojnë në aftësinë për të mbetur shtatzën. Qeveria e Serbisë ka miratuar masat e propozuara nga Aleksandar Vučić për veriun e Kosovës dhe ka urdhëruar ministrit të marrin masa, të zhvillojnë aktivitete për mbrojtjen ligjore dhe socioekonomike të serbëve në Kosovë, por edhe të interesave kombëtare të Serbisë. Pa humbur kohë një ditë pas masave të prezantuara nga presidenti Aleksandar Vučić për Kosovën, qeveria e Serbisë i ka miratuar ato, duke urdhëruar edhe zbatimin. Pas mbledhjes së qeverisë, kryeministri serb Miloš Vučević urdhëroi ministrit të marrin masa, por edhe të zhvillojnë aktivitete për mbrojtjen ligjore dhe socioekonomike të serbëve në Kosovë, por edhe të interesave kombëtare të Serbisë. Këto masa përfshijnë kthimin e gjendjes para vendimeve të njëanshme të qeverisë së Kosovës, shpalljen e Kosovës si zonën mbrojtje të posaçme sociale, përforcimin e mëtejshëm të institucioneve serbe në Kosovë dhe që të mos lejohet mbyllja e tyre. Në 13 shtator, presidenti serb Aleksandar Vučić kërkoi shpalljen e zgjedhjeve të reja lokale në veri të Kosovës, kthimin e serbëve në polici dhe në gjyqësor, si dhe tërheqjen e njësive speciale të policisë së Kosovës nga veriu. Sipas njoftimit të qeverisë serbe, Vučević ka deklaruar se kërkesa do t'i dërgohet kuvendit serb
për të shpallur të paligjshme të gjitha veprimet që janë në kundërshtim me marrëveshjet ndërmjet palëve negociuese që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Kryediplomatja e Kosovës Donika Gërvalla reagoi duke ftuar faktorin ndërkombëtar të dënoi vendimin e qeverisë së Serbisë. Ajo tha se Serbia po kërkon të destabilizojë Kosovën dhe se Vučić nuk ka ndërmend të ndalë instrumentalizimin e serbëve të Kosovës dhe interesave të tyre, duke i shfrytzuar për politikë ditore dhe përfitime financiare. Tensionet e reja mes Kosovës dhe Serbisë kanë zanafillën disa javë më parë, kur u mbyllën postat paralele serbe, të cilat qeveria e Kosovës i konsideron jo kushtetuese dhe të paligjshme. Beogradi ka cilësuar këto veprime si akte kriminale që synojnë dëbimin e serbëve, ndërsa përfaqësuesit ndërkombëtar kritikuan Kosovën gjithashtu. Për herë të parë, dy vendet në luftë, Ukraina dhe Rusia, kanë bërë shkëmbimin e ushtarëve të zënë në robër lufte. Tatjana Bugaj shpërtheu në lot ndërsa telefonoi motrën e saj për të njoftuar se më në fund ishte kthyer në Ukrainë, pasi kaloi mbi 2 vjet e gjysmë në robërinë ruse. Mjekja 29 vjeçare nga Brigada Azove e Ukrainës u kap rreth rrethimit të Mariupolit, një qytet në jug të Ukrainës, të cilin trupat ruse rrethuan dhe rrafshuan. Rrethimi zgjati nga shkurti deri në maj të vitit 2022 dhe përfundoi me dorëzimin e mbi 2000 luftëtarëve përfshirë Burgaj. AFP mori pjesë në shkëmbimin e rrallë në një vend të pa identifikuar pranë kufirit Bielorusi-Ukrainë dhe foli me disa nga 49 ukrainasit, përfshirë 23 gra që u liruan të premten. Luftëtarët e Azov, të cilët mbrojtën fabrikën e çelikut Azovstal në Mariupol, u paraqitën në shkëmbim për herë të parë. Në më shumë se një vit, Rusia tenton të mbajë këta të burgosur Azov pasi historia e brigadës dhe roli i saj në rrethimin e Mariupolit i ktheu luftëtarët në një mjet pazaresh për Moskën. Nuk mund ta besoj, pritat çdo ditë dhe falesha dhe më në fund erdhi kjo ditë. Uroj që të gjithë njerëzit tanë të kthehen nga ky ferr dhe askush tjetër të mos e dëgjojë më fjalën i burgosur lufte. Tatjana u rreshtua me ukrainasit e tjerë të liruar, të cilët mbanin pankarta dhe me slotëve dhe të qeshurave, kënduan himnin e Ukrainës. I gjithë grupi më pas hipi më njëherë në një autobus për t'u drejtuar një spitali në Ukrainën Veriore për të marrë aty kontrollet fillestare. Kam biseduar me nënën time dhe fëmijët e mi. Kam pritur 2 vjet e gjysmë për këtë ditë. Nuk e dija se si ishen, ku ishen. Sot është dita më e lumtur e jetës time. E sa po liruara nga rusët u mbështoll me një flamur Ukrainas dhe ul pranë të tjerëve, me të cilët kishte qenë gjatë betejës për fabrikën e çelikut. Ministria ruse e mbrojtjes shpërndau pamjet e lirimit të ushtarëve, duke thënë se ishin shkëmbyer 103 luftëtarë në ndërmjetësimin e Emirateve të Bashkuara Arabe. Rusët ishin kapur gjatë sulmit të Ukrainës në Kursk. E flasim për motin e keq që po godet pjesë të ndryshme të Europës dhe që ka sjellë dëbor të parakohshme në veri të Italisë, apo ka sjellë edhe përmbytje në Rumani ku për fat keq ka patur edhe 5 viktima. Uji ka arritur deri në 3 metra në zonat e banuara. Të paktën 5 të vdekur, 10 të evakuar dhe shumë panik kanë shkaktuar në rajonet lindore të Rumanisë për mbytjet masive që më rënd goditën qarkun e Galacit dhe Vasluit. Njerëzit janë detyruar të ngjiten në çatitë e shtëpive të tyre duke pritur ekipet e shpëtimit që t'i evakuonin. Shumë rrugë janë bllokuar në të dyja këto zona ku për shkak të shirave të rrëmbyer niveli i ujit në disa vende mbriti deri në 3 metra. Në Galac në ndihmë të misioneve të kërkim shpëtimit u dërgua edhe një helikopter Black Hawk. Vërshimet e befasishme të ujit kanë prekur sipas autoriteteve lokale 19 fshatra në 8 qarqe të rajonit. Rreshtet e shiut parashikohet të vazhdojnë edhe në ditët në vijim, ndërsa autoritetet janë vënë në gatishmëri dhe në Republikën Çeke, Poloni, Slovaki, Hungari, në jug të Gjermanisë dhe në disa pjesë të Austrisë. Në Çeki 63.000 banesa mbetën pa energji elektrike. Një spital i qytetit të dytë më të madh të vendit Brno u evakua, ndërsa me 10 linja e kurorëdore janë mbyllur për shkak të përmbytjeve apo pemëve të rrëzuara. Në Poloni me 10 vetë u shpërngulën si mas paraprake nga zonat pram basenit të lumit Nisa, niveli të cilit është rritur ndjeshëm, teksa ministri i brëndshëm Tomas Zimonjak paralajmëroi se më e keqja nuk ka ardhur ende.
Vendet e Europës Qendrore, si Çekia dhe Polonia, janë prekur po ashtu nga përmbytjet. Mbi 20 lumenj kanë dalë nga shtrati dhe kanë përmbytur me qindra shtëpi. Rreshtet e dendura të shiut që vijojnë edhe përgjatë ditës së diel, 60.000 vet i kanë detyruar të qëndrojnë pa energji elektrike. Në Çeki dhe Poloni është raportuar për përmbytje masive të shkaktuara nga rreshtet e dendura të shiut dhe erat e forta që shkaktuan vërshimin e lumenjve. AFP referuar të dhënave të medjave lokale raportoi se rajonet çeke të Jesenickos në Olomouc dhe Frydlantsko në Liberec janë ndër më të goditurat. Në këto zona lumenjt kanë vërshuar dhe kanë përmbytur shtëpi dhe rrugë. Zona e Mikulovicës pranë kufirit polak ishte po ashtu një nga zonat e goditura nga përmbytjet. Më shumë se 100.000 forca të shërbimeve të emergjencave, si në Çeki ashtu edhe në Poloni, u mobilizuan në të gjithë vendin për të menaxhuar këtë situatë, ndërkohë që meteorologët paralajmërojnë për shkallëzim të situatës përgjatë së dielës. Instituti Hidrometeorologjik Çek njoftoi të shtunën se ishin përmbytur 170 vende në të gjithë Çekin, duke shpallur gjendjen e jashtëzakonshme të shkallës së tretë. Mbi 60.000 familje janë pa energji, kryesisht në Bohemin Veriore. Po ashtu janë pezulluar linja të shumta hekurudhore për shkak të pemëve të rrëzuara. Edhe Instituti Meteorologjik i Polonisë pret që shirat të vazhdojnë. Organizata e Kombeve të Bashkuara ka dhënë autorizimin për përdorimin e një vaksine kundër lisë së majmunit, sëmundje e rrezikshme që po përhapet masivisht në Afrikë, por po përhapet gjithashtu edhe në vende të tjera të botës. Lija e majmunit apo mpox do të luftohet me vaksinë. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka dhënë autorizimin e saj të parë për përdorimin tek të rriturit në Afrikë si një hap të rëndësishëm në luftën kundër kësaj sëmundje. Vaksina që do të përdoret është miratuar nga kompania bavareze Nordic AS dhe UNICEF apo donator të ndryshëm mund ta blejnë atë. Autorizimi i një vaksine kundër mpox është një hap i rëndësishëm në luftën kundër sëmundjes, si në kontekstin e shpërthimeve aktuale në Afrikë, ashtu edhe në të ardhmen, tha drejtori përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetit, i cili gjithashtu tha se po punohej për krijimin e mekanizmave të nevojshëm që do të mundësojnë shpërndarjen e këtyre vaksinave. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, rekomandohet vetëm një dozë vetme e kësaj vaksine për pacientët, ndërsa më pas do të mblidhen edhe të dhëna për efektivitetin e saj. Në të gjithë botën për llogariten më shumë se 103.000 raste që kur sëmundja shpërtheu në vitin 2022, deri më tani kryesisht në Afrikë, kanë humbur jetën 723 persona nga lija e majmunit. Vendosmëria dhe pasioni mund të kapërcejnë çdo pengesë, se tillë është historia që do t'ju sjellim në vazhdim me Ëngjëllush Hoxhës i verbër me dy fakultete që pas 10 vitesh në pritje arriti të punësojë. Ëngjëllush Hoxhës i mungon shikimi, por ka talent dhe vullnet të jashtëzakonshëm. 39-vjeçari nga fshati Vidhisht ka përfunduar studimet në liceun artistik Jakov Xhoxha në degën e Filharmonikës, ndërsa më pas ka vazhduar studimet e larta për drejtësi. Por pavarësisht për kushtimin të ti, Ëngjëllushi prej 10 vitesh ka qëndi pa punë. Pak muaj më parë ajo shpallë fitues për një pozicion në zyrën e informacionit në bashkinë e Roskovecit. Kjo mundësi e papritur shprehet ai i ka ndryshuar jetën. Pas 10 vjetësh aplikova domethënë këtë vit domethënë në mars të këtij viti. Ku ke aplikuar? Tek zyra e punës në Fier. Një ditë më marrin telefon nga bashkia Roskovec, edhe më japin lajmin më të bukur që isha përzgjedhur unë për të filluar në informacion. Ndihem shumë komod. Ëngjëllushi tregon se në fillim disa prej kolegëve ishin skeptik, por me kalimin e kohës, ata kuptuan se ai zotëronte njohuri të shkëlqyera në përdorimin e kompjuterit, por gjithashtu kishte edhe një komunikim shumë të mirë me qytetarët. Po këtu në punë nuk kam problem. Tani me qytetarët për sa komunikim kam patur, jam ndier shumë mirë, sidomos me kolegët. Historia e tij është një shembull i shkëlqyer se si vendosmëria dhe pasioni mund të ndihmojnë për të kapërcyer çdo pengesë. Topbiz Channel TV, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi.
me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. TopVis Channel.tv, të parët për shqiptarët. Arben Dervishi dhe Zamira Akita rikthehen në skenë së bashku pas 17 vitesh me shfaqjen Karnavalet e Korçës që vjen me regjitë e Rion Isajit. Në skenën e teatrit kombëtar do të ngjitet të dielën e 15 shtatorit shfaqja Karnavalet e Korçës me regjitë e Rion Isajit. Kjo komedi rikthehen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aktorin Arben Dervishi duke bashkuar në skenë pas 17 vitesh me Zamira Akitën. Ata luajnë rolet e Nikollaqit dhe Olimpis, tregtar të fuqishëm në Korçë që kërkojnë dhëndër për vajzën e tyre 36 vjeçare Afrovitin. Ky rikthim ishte i bukur, mendoj unë, ishte me shumë emocion, nuk pati vështirësi. Ne e gjetëm shumë mirë njëri tjetrin. Vështirësit i ndjeja vetëm unë, por ambienti që më krijua rreth ishte një ambient imprekullueshëm. Po të them që e më emocionoi në fund ishte spektatori ai që vendos. Korça nuk ne kishte harruar. Karnavalet e Korçës vjen ndryshe, me personazhe që mbajnë qëndrimet e tyre mbi veprën dhe ngjarjet që ndodhin. E kemi zhvendosur në një kohë pa kohë, tashmë trajtuar mbi efektet që shoqëria sot ka, si është efekti bullizmit financiar, diferencimit klasore dhe sigurisht që atmosfera e serenadave të Korçës dhe humorit tipik dhe një dialekt që është pasuri kombëtare, mendoj si ai i Korçës, do ta gërshetoj bashkë këto elemente në një komedi që deri tani ka bërë një sukses absolut. Në Korçë ka qenë një furi e qeshurash. Mendoj që, domethënë, thua që do qeshet të shpak, do qeshet shumë. Karnavalet e Korçës do të shfaqet për publikun Artashës në Teatrin Kombëtar nga data 15 deri më 22 shtator. Shfaqja impromptu nga fondi i teatrit për të rinj është duke vijuar në Gjirokastër. Fondi i teatrit për të rinj është duke vijuar në Gjirokastër premierën e shfaqjes impromptu, pjesë e dramaturgut Tat Mozele vënë në skenë nga regjizorja Artemis Beluli. Pjesa interpretuar nga student të degës aktrimit përshkohet nga element të teatrit absurd dhe ngre një pyetje themelore dhe egzistenciale për ata që gjenden në udhkryq mes të vërtetës dhe iluzionit, se cila duhet jetë rruga e dur, balanca e dur. Është një shfaqje e cila ka për qëllim që mesazhi i saj të jetë gjithëpërfshirës, që tregon problematikat e të rinjve në thelb, pengesat që ata hasin në rrugën e tyre drejt artit dhe konkretisht të teatrit. Katër aktorë dhe administratori gjenden në skenë për të luajtur një shfaqje e cila në fillim perceptohet si argëtim, por transformohet më pas në dramë. Për ne si student, është një mundësi që nuk të vjen. Vim me plot sakrifica dhe me plot qef dhe pasion të vim në një qytet, edhe konkretisht në Gjirokastër, ku patëm një pritje fantastike. Regjizorja Artemis Beluli rëfeu se teksti u përshtat për të qasur realitetit dhe jetës së përditshme. Teksti është motivuar nga Ted Mosso dhe ne kemi ndërtuar vetë. Dhe qëllimi im ka qenë që unë të flas diçka për të rinjt, dhe për folur për problematika tonë dhe për ta shijuar procesin ashtu siç ne të rinjt ta shijojmë. E interpretuar nga Eva Lika, Klodian Çelmeta, Ronaldo Kolgjokaj, Shandi Ismailaj, Erina Lazi, teatri do të shëtisë me premierën e tij në disa qytete të Shqipërisë e do të rikthehet në Gjirokastër për publikun në fillim të tetorit. Flasim për sport. Në Bundesligën Gjermane, Bayer Leverkusen i rikthehet fitores, ndërsa Bayern i Munich mundi në transfert me rezultatin 6-1 Holstein Kiel. Dhe ishte gjithçka për lajmet e mesditës. Do të jemi sërish së bashku në lajmet e orës 15.